Sasha, Takaguchi, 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 aiuto, Takaguchi. Sasha, acho que você vai bugar pra esse monstro. O Zimmer. Puti një dasuri. E bia, ajte të atakojnë Sashën. Lëre, le të lozin cik me goca. Të janë të dyja goca. Takaguchi. Jo. Ebi, ajde lozim qik me Sashën, shpejto. Ebi, të lute. Ebi, të lasim Sashës, shpejto. Sasha, baby. Sasha. Zim, la vogël. U zi qamë, mama, nga këzimi qamë. U të uti. Jo, mos e prekti. Biba. Ebi, të lute, majde flasim Sashës. Sasha. Sasha. Oh, baby. Qësi këzon. Shkujte ushimi moj, Ada. Jepi një kokër mi, ha? Ja, punë sa të dojnë, po. Mbaj tusi. Jepi një kokër mi, ha? Ava, tusi, e ka përbord që... Ejtë, ta japun, ti japun. Jepi ati më mirë? Po, ja japun. Sasha! Sada, adi goca këtu! Sasha! Adi, baby! Sasha! Ja se e... Ja e vlaj, ja saj. Hajde, Sasha, që taj goca? Që taj goca? Oh, baby! Oh, baby! Sasha, baby! S'pas kanë grënë, sot mduket. Ha? Qike, lupë se mi Sasha! Ha? Mi Sasha! Këtë të hajtë tërë të hajtë. Po, është bebë. Ata hanë tre herë në ditë, duhet hanë shumë, duhet hanë mjaftu shumë. Këshu që po bëhet një mrekulli Sasha vetë, ha? Do ta shikoni sa e bukur duhet Sasha. Këta janë me disë koko spanjohë, si bje dhe... E si shumë, kukër që e në të, po? Ja, është bigo. Bigo, po. A më bëte, më bëte, më bëte, pak shumë. Në më bëte pak me madhe se i bim. Sasha, ti një mrekulli më i nën. A, po bëte, ama, më shëllaj, hëngri. Sasha, baby! Po ku i ki barku, më mama dhe të ka unë bërë fanë. Po fale, të ka unë bërë fanë. Që si shikon? Po fale, të ka unë bërë. Po fale. Shifimi si të shikon, mojada. Uada. Tu si në lejon, pak ta për këtë dhejlin. Kushe ka shperur dëshirën për të marë Sashën? Ti? Bravo! U shtofshin qunat që duan që nusha. Si si loza jo. Sashën ta shioni në çdo moment. Jeni vetëm në fillim. Tani jeni në atë momentin jo shumë të bukur të Sashës. Sepse Sasha tani vetëm urinon dhe defekon gjitha ndej. E, kemi mësuar një. E, keni ka filluar? Ka që ditë në pestë. Ja fut kot. Ka që vogël? Bravo Sasha, të lumt. Po keni arritur atë, pastaj fillon mjalti dhe është mjalt deri në fund. Çdo ditë është një dashuri e rrethë. Ka shumë smur. Në fillim fare kishte marr parë, po. Ai, po la vizotin që ka kaluar. Se në shumë raste nuk e kalojnë parë. Po, ndeti një javë në spital. Në spital, po jo, ka prandaj ajo është akoma e dobët. Çuça vogël. Ti po, ëmë. Jo, tu si jo baby. Jo, baby. Si zjet me këtë, zjet. Krimi nuk është i sterilizuar. Qua? Janë takuar. Sasha, baby! Sasha, gjithë direkt doli për... Kështë është e dëgjuar Sasha në shpi? Ja. Nuk është e dëgjuar? Po, meta, që është adoleshenca ajo. Deri në 8 muaj, 9 muaj, vazhdojnë adoleshenca. Do të bëj ato që ka qef. Ui, bi, që për ndjenë, mama? Kafshon të rëtos. Kafshon, po me, është normal, të stilon një pal shapka, një pal kutës, mami. Sasha! Sashën duhet të ndjenë e sa më shumë, edhe me që nusha dhe tjerë në të ardhme. Sasha! Se të i bën shumë mirë, socializohet, bëhet me dashu, me i qef. Nësa po të mbani vetëm ndydhur normalisht. I bën shumë mirë tjetë me që nusha tjerë. Po e se vogë, që ka që në smurë. Ui, bi! Po se dojë që të takoj. Sasha, bibi! Spita! Të ka goca! Ha, më shi si gëzo... Wa, u dashërua kjo jo qami? Wa, lërin që këtë lirat të të birti. Se ma zi. Wa, jo mi jo, wa.
I pëlqevi se Savaria i prandaj. Neve jemi takuar, besoj. Jemi takuar. Shiko, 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 shiko. Ui, bi, pa me mama jo indiferente. Sasha, këtu, baby. Hajde këtu spita. Lëre Sasha pak, lëre me bebat. Lëre, sa tu e këtu dalën, delë edhe pak më vonë. Hajde Sasha. Hajde beba. Hajde gjit. Hajde gjit. Do vetëm të hasi të malës vitën. Do vetëm të hasi të malës vitën. Do të malës vitën. Sasha. Ha, nuk na ishme shisi i përqevi mojo, po të falenderon, moj, shife moj, po shife moj tu, mua, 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 da. Bravo, Tusi! Bravo! Uhu! Uhu! Uhu, bravo! Sasha, bravo! Bravo! Bravo, Guzat! Bravo! E shikon se sa mirë ndjehet? Ë, shikon? Më po kjo jotja, po kjo jotja ra në dashuri më, më në fund. Ë? Ë më tu si shiqë që lë një mashkull të ta afrohet. Ashtu bën. Do vdi sa bukur që dashuron. Apo lo, apo lo. U e bi pam? Çi ve bi? Po çu çani kokën. Mleni çefin tip. Bravo Sasha! Bravo! Çu çbenat. Një ku telefoni im s'mban më. Hëmiti, hëmiti, vëme. Po provoj një rotusi se si dhjet, a zhjeti femër, po. O, o, tusi, po është qumë, mama, është qumë. Qumë, qumë, qumë. Hëmë, hëmë, hëmë. Gota ime asë e vretë në një farë që më të qani kogë, e thotë, ndori për qefin tim, me pam një nga deti. O, nuse. Sasha, Sasha, ku shibi? Ku shibi? Po se me... I tërhoqi, ati i tërhoqi kjo imja, ha me... Ua... Po se me... Ha me t'ju edhe të përqeu, ha? O dërzove mi? Lo. O lo, që, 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 që... I bi, ha, mama qa thuhet në gjë? Ha, si pa isim punët? Ha, me i bi? Po pra, Sasha ka një uri të të mërshme sot, do vetëm të hajë. Tá chovendo.